Po. Që i ki rreth 50 frymë lopë. Po. A po më tregon sa litra qumësht i grumbullon brenda një dite, prej tyre komplet? Mesatarja për 300 deri 400 litra. 300. Edhe të gjitha janë për shitje? Po, me shumicë apo. Përshëndetje. Përshëndetje. I nderuam, si je, mirë? Mirë, ju? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Tetovës. Tetovës. Po. Pse je sot në Ferizaj? Dulëm veç me shëtit këtu. Me shëtit? Po. Nderuam, unë zakonisht çdo vikend që dal, është e pamundur mos takoj dikë Tetovës. Po a po më tregoni pse po veni kaq shpesh ose çka po ju tërheq në Ferizaj? E, po, vineve se një komp edhe s'paktën shohëm shoqnin to që kena. Keni shoqni? Po. A po më tregon, si e kujtoni, se po besoj që veni ndër vite ju, goxha shumë. Tash sa vite, ose kur ka qenë hera parë që jeni ardhur në Ferizaj? Pa herë e parë Ferizaj, Cilën moshë ke qenë, e mbon men? Po, prej mos është prej mas luftës folim. Prej mas luftës, do me thonë prej tash mbi 20 vite. Po. Si e kujton Ferizajn para 20 viteve, si ka qenë? Edhe si është sot, si është e ti? Ndryshimi është goxha ndryshimi i madh është. Jo se ka qenë ma thjesht, e këtë qartë. Njëjtët njerëz, njëjtët mentalitet, po tash ma lirë, s'paktën folët shqip. Do me thonë, mentaliteti nuk na ka ndryshuar, Jo. vetëm Jo. infrastruktura e këtu. Po. Po Tetova sa është zhvillu, sa ka ecë në dallim me ne? Edhe Tetova është zhvillu, edhe Tetova është zhvillu shumë. Edhe Tetova është zhvillu shumë. I ndru, ma kishe mujt, ndoshta me ndru Tetovën për vendbanim me Ferizaj. A e sheh vetën si banor të Ferizaj? E, me ta tregu drejtën, boll mirë edhe këtu. E njëjti komp, e njëjti gja, ama unë për mendimin tem jo. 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 Pse? Pa na lidhën puna, na lidhën investimi atje, na lidhën gjanja. Çka punon atje, me çka merresh? Ne mirrna me ferr. Me ferr? Po. A po më tregon sa është e vështirë puna edhe sa është me përgjegjësi realisht? Po unë, kur punohet me vullnet, s'është e vështirë hiç. Hiç s'është e vështirë, po. Kur e punon me vullnet punën. A po më tregon numri i kafshëve që i ke sa është? Po, afërsisht Edhe lloji i tyre. 50, gjithsat janë qumshtit, gjithsat mishit. Do të thonë punon me lopë. Po. Është i vështirë kujdesi ndaj tyre, pavarësisht edhe që e bën me vullnet. Po unë e di që e dojnë një kujdes të veçantë. Ka kujdesin e veçantë, po mungon mundon klasa punëtore tash, edhe te ne, edhe në përgjithësi. Ka një krinia jashtë, se puna nuk është e vështirë. Kur punohet me vullnet nuk është e vështirë. Ka kujdesi të madhe, ama rezultat kur jep, Ja vlen. Ja vlen punon me vullnet. Ashtu e tha që i ki rreth 50 frymë lopë. Po. A po më tregon sa litra qumësht i grumbullon brenda një dite, prej tyre komplet? Mesatarja për 300 deri 400 litra. 300. Edhe të gjitha janë për shitje? Po, me shumicë apo më thënë. Me shumicë. Po. Do me thonë janë pika të caktuara atje ku Po, pikë grumbullimit çka e morëm vetë, po. Në rregull, po më pëlqen. Faleminderit shumë. I nderuam, faleminderit shumë, kënaqësi edhe për kanalin tuaj, ja. Faleminderit shumë. Po besoj që kemi na pranuar në firmën tuaj. Kemi me ardhë me të vizitu. Po, kismet, po. Është kënaqësi për ne. Po, kismet, po. Faleminderit shumë. Në poroj unë, po. Kur doni, u përshëndes shumë.